Për momentin keq tash, më të drejtën, është nashti keq, më shpej ashtu, po veç veç fjalë të kote. Veç me bo fushat. Suksese. Faleminderit. Shumë mirë e kum dëgju në televizion vetëm po. Tha, Hazër është projekti krejt tenderi u fit. Me thonë, komunën e kam pas ta 4 vjetë, na po menojmë që ka ardhë koha me ndryshu. Zhgënjimi nuk bën me prodhu dorëzim. Zhgënjimi duhet më shndërru në forcë për ndryshim, që shtu o kjo punë. Për sytë ballit, turp nuk i shoh që kanë bo, që i kanë bo këti vetë. Turp nuk i shoh. 2 vjetë u morë me një shesh që aty, dilke vetë. U ballafaqojke fizikisht me inspektorin, kisha me nis punime, pse se kontrata 18 milion. A do intervenime të vogla se kjo nuk lyp, kjo nuk o fantashkencë me rregullu këtë vend. Ku qyteti praktikisht u nal, nuk ka pas investime, nuk ka pas as komunikim me qytetarë. Besa i kanë improvizu vetë. Po, tash, ardhen forcat veta. Kur nuk e ki komunën, tani vjen njëri gjindet vetë. Ndryshimi është i domosdoshëm. Vetëm juve, Juve. Vetëm juve. Shumë faleminderit. Për kuj tjetër. Urime që tash, pas të ti kur, po, kur që s'ka. Qashtu, Kur s'ka, kur qashtu. gjo. Kemi mendu, ka shpres, kemi po shpresa, s'kim ta ju. Te ju, unë e si ju kom ju, veç urime. Shumë faleminderit, shumë.